Ndërsa sheshet shqiptare janë mbushur me ngjyrën rozë dhe prej më shumë se një muaji janë përfshirë nga një protestë popullore spontane dhe e pandalshme, brenda institucioneve zhvillohet një narrativ krejt e kundërt e bazuar në vetlavdërim. Ky paradoks u materializua më 3 qershor në Tiranë gjatë inaugurimit të edicionit të 2 të Festivalit të Arkitekturës Bread and Heart, me prezantimin e vëllimit The Albanian Files, 800 faqe, 523 projekte arkitekturore, 60 studio ndërkombëtare të përfshira. Shifrat e katalogut tregojnë një transformim të paprecedent. Miliona metra katror po riformësojnë territorin shqiptar nga veriu në jug. Megjithatë, ky botim monumental paraqet vetëm ajin e icebergut. Ndërhyrjet e padokumentuara janë shumë të shumta se ato të përfshira në vëllim, duke përshkruar një metamorfozë territoriale edhe më të gjerë. Në një intervistë të fundit për Financial Times, kryeministri Edi Rama hodhi poshtë me indinjat akuzat se është kumbari me kontroll absolut mbi vendin, duke ftuar kudo që të sjellë prova. E pra ajo provë duket se gjendet pikërisht në faqet e The Albanian Files, një vëllim që në pamje të parë kushtohet arkitekturës përfundon duke u shndërruar në manifestin e një modeli politik. U kryeministri shfaqet si regjizori kryesor i transformimit urban të Shqipërisë. Historia na mëson se arkitektura ka qenë gjithmonë një nga instrumentet më të privilegjuara të pushtetit. Qytetet nuk janë vetëm hapësirë, ato formsojnë identitetin dhe kulturën e një populli. Rasti shqiptar e përditson këtë koncept, duke e kthyer të gjithë vendin në një laborator eksperimentimit besuar e emrave më të mëdhenj të arkitekturës ndërkombëtare. Vet kuratoria Anek Abhelkak e pranon që në faqet e para të vëllimit se është e pamundur të ndash arkitekturën nga pushteti në kontekstin shqiptar. Duke cituar The Edifice Complex të Dejan Sudic, ajo kujton se ndërtesat shërbejnë për të lënë mbresa, për të përfaqësuar ambicien e atyre që qeverisin dhe se vendimet që po riformësojnë vendin udhëhiqen në mënyrë të pamohueshme nga oportunizmi. Shumë hyje të arkitekturës as një konkurs. Arkitektura nuk bëhet vetëm një instrument i transformimit urban, por emrat e arkitektëve të njohur ndërkombëtar shërbejnë edhe si kartë vizit. Prestigji kulturor i arkitekturës bashkëkohore përdoret për të ndërtuar narrativën e një Shqipërie moderne të hapur dhe dinamike, ndërsa në planin e brendshëm shtohet konflikti mbi mënyrën se si po realizohet ky transformim. Në faqet e The Albanian Files, marrëdhënia mes pushtetit politik dhe arkitekturës del qartë nga dëshmitë e vet projektuesve. Shumë prej tyre tregojnë se nuk kanë ardhur në Shqipëri përmes konkurseve publike, thirrjeve për aplikim apo procedurave transparente, por fal kontakteve personale me kryeministrin. Disa rrëfejnë se kanë marrë një mesazh në Instagram drejt për drejt nga Rama dhe më pas kanë fituar porosim për një vepër publike me vlerë 4 milion euro. Të tjerë kujtojnë një telefonat personale nga Edi pas një shkëmbimi të thjesht kontaktesh, madje edhe një fituesi i çmimi Priser përshkruan të njëjtën dinamik. Planifikimi urban duket kështu se zhvendoset nga dimensioni demokratik në atë privat, duke zvendosur instrumentet e transparencës administrative me marrëdhënie personale. Emblematike është edhe letra që një partner i studios Oma i dërgoi kryeministrit, ku duke falendëruar për kushtet veçanërisht të favorshme të ofruara për projektuesit ndërkombëtar, arrinte në mënyrë provokuese të shprehte dëshirën për anullimin e zgjedhjeve të ardhshme dhe vendosjen e një presidence të përjetshme. Rama më pas e minimizoi tekstin duke cilësuar si një provokim satirik. Megjithatë, në kontekstin e përgjithshëm të paraqitur në vëllim, episodi merr një kuptim të zymt. Pasoja më e dukshme e këtij modeli ndërkombëtar është përjashtimi pothuajse i plotë i arkitektëve shqiptar. Në 523 projektet e përfshira në vëllim nuk figuron asnjë autor vendas. Në parathënie, Rama e përkufizon Shqipërinë si shkolla më e madhe e arkitekturës në natyrë, duke argumentuar se profesionistët e rinj vendas mund të mësojnë duke e punuar përkrah studieve të mëdha të huaja, por në arkitekturë të mësuarit nuk mund të zvendësojë autorsinë. Ta kufizosh një brez të tërë në rolin e bashkëpunëtorëve të arkitektëve të njohur, do të thotë ti mohosh vendit mundësinë për të zhvilluar një kulturë të vetëm projektimi. Rreziku konkret është ndërrimi i territorit tonë në një atlas të qyteteve të padukshme dhe skenografive urbane të përbëra nga imazhe abstrakte, forma të zbrazta dhe sugjerime estetike të lustruara të vendosura në kontekstin shqiptar. The Albanian Files dokumenton një gjeografi të qartë të investimeve, një zgjerim të orientuar pothuajse tërësisht drejt kullave shumë funksionale, komplekseve rezidenciale luksoze dhe resorteve turistike, ndërsa ndërhyrjet për hapësirat publike dhe infrastrukturën sociale mbeten në plan të dytë. Ndërsa katalogu kremton komplekse rezidenciale ekskluzive dhe horizonte të reja urbane, Shqipëria vazhdon të vuajë nga mungesa kronike e programeve të banesave sociale, infrastruktura e pamjaftueshme dhe shërbime thelbësore ende të paarritshme në shumë zona të vendit. Lagje pa standardet minimale urbanistike, teritoret e izoluara nga lidhjet papërshtatshme dhe banesa pa shërbime të bazë bashkëjetojnë me ndërtimin e perlave të reja të destinuara për tregun e pasurive të palueshme luksoze. Është e vështirë të argumentohet se kjo përbën prioritetin e një vendi që ende përballet me dobësi të thella infrastrukturore. Në shumë raste, për më tepër, identiteti i porositësve nuk përmendet nga studiet e arkitekturës, duke ngritur pikpyetje mbi origjinën e kapitaleve dhe transparencën e këtyre operacioneve imobiliare, nga zonat natyrore të mbrojtura në parcela ndërtimi. Në realizimin e këtij transformimi ka kontribuar edhe një rishikim i thellë i kuadrit ligjor. Ligji i ri për zonat e mbrojtura, i cili sot kundërshtohet nga protestat popullore, i lejon Këshillit të Ministrave të autorizojë ndërhyrje turistike brenda parqeve kombëtare dhe zonave bregdetare që më parë gëzonin mbrojtje. Atij shtohet edhe ligji nr. 55/2015 për investimet strategjike, i cili parashikon procedura të përshpejtuara, shkurton ndjeshëm afatet e autorizimit dhe madje lejon edhe shpronësime për interes publik në favor të subjekteve private. Pikërisht fal këtyre ndryshimeve ligjore, zona si Laguna e Nartës ose territori i Zvërnecit mund të humbasin statusin e tyre të mbrojtur dhe të ofrohen si parcela ndërtimi kapitaleve të mëdha ndërkombëtare. Shembulli më i debatueshëm është megaprojekti me vlerë miliarda euro i promovuar nga Jared Kushner dhe Ivanka Trump, të cilët synojnë të ndërtojnë resorte luksoze dhe mira njësi banimi pikërisht përgjatë këtyre ekosistemeve të brishta. Nuk është rastësi që simboli i protestës masive popullore është bërë flamirë.
Flamingo, shpendi i mbrojtur që banon në lagun dhe që sot mishëron në rezistencën ndaj avancimit të spekulimit. Kudo shfaqet e njëjta logjik, zhvillimi i pasurive të paluajtshme mbizotron sistematikisht mbi mbrojtjen e peizazhit, biodiversitetit dhe interesave të komunitetit. Problemi në fakt nuk është cilësia e ndërtesave të veçanta, shumë prej projekteve të përfshira në vëllim mbajnë firmën e disa prej studiove më të mira të arkitekturës në botë, dhe të marrëveshmas mund të kenë një vlerë të padiskutueshme arkitekturore. Por një qytet nuk është thjesht shuma e ndërtesave ikonike. Urbanistika përfaqëson një dialog mes peizazhit, shërbimeve, hapësirave publike, mjedisit dhe nevojave kolektive. Kur ky ekuilibër prishet edhe arkitektura më e mirë bëhet pjesë e problemit. Slogani i famshëm Less is more në Shqipëri shndërrohet në një more is more të ngathët, duke rrezikuar ta kthejë ekselencën arkitekturore të thirrur nga kryeministri në një petk elegant, pas të cilit fshihen pabarazi të thella territoriale. Një energji e re. Në këtë kontekst, duke lexuar protestat e javëve të fundit, një mobilizim në të cilin sheshet shqiptare nuk kundërshtojnë vetëm rrokaqejtë e veçantë apo kërcënimin ndaj ekosistemeve të lagunës së Nartës, por kërkojnë të drejtën demokratike për të marrë pjesë në vendimarrjet që transformojnë vendin në vend që t'i pranojnë ato në mënyrë pasive. Kjo revolt i jep zë një pak kënaqësie më të gjerë, megjithse prodhimi i brendshëm bruto u rrit mes viteve 2013 dhe 2024 me 3.1% në vit, fal ndërtimit dhe turizmit, pabarazit janë rritur ndjeshëm që nga vitet 2010. Pasuria mbetet e përqendruar në duart e pak njerëzve, ndërsa popullsia përballet me paga mesatare të ngrira mes 700 dhe 800 eurosh dhe më shumë se 1/5 e punonjësve paguan me një pagë minimale prej vetëm 390 eurosh. Kjo asimetri ekonomike e shoqëruar me perceptimin e përhapur të korrupsionit dhe mangësitë në shëndetësi e drejtësi e ka ulur besimin ndaj institucioneve publike në 11.6% dhe ka nxitur një eksod dramatik që gjatë 15 viteve të fundit ka çuar në largimin e 700.000 personave, ndërsa 74% e të rinjve nën 30 vjeç deklarojnë se ende duan të emigrojnë. Përballë kësaj pakënaqësie të përhapur, kryeministri priret ta shpjegojë çdo kritik si rezultat të ndërhyrjeve të jashtme, shenjë një klase politike gjithnjë më të paaftë për të përballur me kontradiktat e veta. Më katër korrik ditën e ditëlindjes së Edi Ramës, ndërsa arkitekt nga e gjithë bota kremtonin figurën e kryeministrit, sheshet vazhdonin të mbusheshin me protestues që kërkonin dorëheqjen e tij. Në këtë mobilizim ka një paradoks të thellë. Njeriu që sot kundërshtohet për modelin e tij politik është i njëjti që në fillim të angazhimit të tij publik në vitet 90 u shfaq si një artist avangard, një intelektual antisistem dhe një ministër kulture që premtonte demokratizimin e hapësirës kolektive kundër trashëgimisë së autoritarizmit. Pas 3 dekadash ai projekti i çlirimit urban duket se është ndëruar në të kundërtën e vet. Për këtë arsye kjo revolt nuk është thjesht politike, është protesta spontane e një brezi të ri që ndihet i tradhtuar dhe është lodhur nga një qeveri që ka pushuar së menduari për mirëqenien e qytetarëve të saj. Një mobilizim i udhëhequr nga të rinj që duan të nisin nga e para dhe kërkojnë dorëheqjen e të gjithë klasës politike, duke dalë në shesh për të denoncuar korrupsionin sistemik, pushtetin e tepruar të oligarkëve dhe ndërhyrjen e investitorëve që vendosin fitimet e tyre private mbi interesat e kombit. Është refuzimi i vendosur për të shtypur nga 30 vjet retorike hipercentralizuar, zgjimi i një ndërgjegje kolektive që i kundërvihet heshtjes dhe nuk pranon më që vendi i saj të reduktohet në një mall shkëmbimi. Kur mbërri në fund të The Albanian Files e gjej veten pezull në një gjendje të ndërmjetme mes interesit për ndryshimin dhe shqetësimit për ato që Shqipëria rrezikon të bëhet. Shikoj këto faqe dhe pyes veten nëse vendi që lash 30 vjet më parë është ende ai që gjej sot, nëse më përket ende apo tashmë është bërë pronë të tjerëve. Ndihet një ndjesi tjetër pothuajse e dhimbshme, kur shet transformimin e vendit tënd të origjinës dhe kupton ditë pas dite se je plotësisht jashtë zhvillimit të tij. Është gënjimi i thellë të qenit dëshmitari një metamorfoze epokale që duket se nuk e parashikon pranin ton. Megjithatë, brezat e rinj që kanë më shumë se një muaj që dalin në shesh tregojnë se Shqipëria po zgjohet më në fund. Është një energji e re, e vetëdijshme dhe e guximshme që kërkon vendin e saj në të ardhmen. Pikërisht nga kjo ndërgjegje kolektive e rigjetur duhet të rifillojë Shqipëria. Këtu lind shpresa për të nisur sërish së bashku të vizatojmë qytetet tona.